Një ditë më parë në një pikë karburanti në Flak, në autostradën Tiranë-Durrës ka ndodhur një vjedhje me dhunë. Ndërkaq këtë të hënë, policia e qytetit bregdetar ka bërë me dije se nuk ka pasur grabitje, por ngjarja është simuluar nga menaxheri I karburantit që ka luajtur paratë në loto dhe I ka humbur. Në pranga për ngjarjen ka përfunduar shtetasit Gert Faruku, 23 vjeç, menaxheri I karburantit dhe Arsid Haxhia, 22 vjeç, pronari I lokalit që organizonte lotorinë të palejuara. Nga mbledhja e të gjitha provave është konstatuar se në momentin e vjedhjes, një person I maskuar ka zbritur nga një mjet dhe I ka marrë me dhunë xhiron menaxherit të kompanisë. Në vijim të hetimeve ka rezultuar se 23 vjeçari për një periudhë 2 mujore ka vjedhur sistematikisht kompaninë ku punonte, duke deklaruar shuma më të vogla se fitimi. Shumën e lekëve të përfituara nga mosdeklarimi ky shtetas e ka luajtur në loto në lokalin e shtetasit Arsid Haxhia, I cili ka përfituar shuma të mëdha parash nga Gert Faruku. Menaxheri I firmës, shtetasi Gert Faruku, dyshohet se ka organizuar vjedhjet për të larë borxhet që ka pasur në loto. Nga ana e grupit hetimor vjen puna për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminal.